shkruan Endri Kajsiu. Priashtimi i Berishës nga grupi parlamentar i PD-s ka prodhuar një zhurmë impresionuese. Për momentin po dominon ideja se PD-ja tashmë ka marrë fund. Vendimi i Bashës për të larguar Berishën po interpretohet si nga mbështetësit e tij edhe nga kritikët e qeverisë, si kapitullim i Bashës dhe i opozitës përballë Ramës dhe veglave të tij amerikane. Është një reagim i çuditshëm që bazohet në dy premisa të rreme që ndonse janë krijuar nga berishistët. Trumbetohen në mënyrë të pavetëdijshme edhe nga kritikët e qeverisë Rama. Premisa e parë është se Berisha është aseti më i madh politik i PD-s. Për këtë arsye, dhe kjo është premisa e dytë, ai është opozita e vërtet ndaj qeverisë. Ndaj largimit i tij shënon dorëzimin e opozitës tek Edi Rama. Ideja se Berisha përbën kapital politik për PD-n, nuk ka asnjë bazë logjike apo empirike, është tërësisht emocionale. Ajo buron pjesërisht nga adhurimi që një pjesë militantëve demokrat kanë për doktorin dhe pjesërisht nga zhgënjimi i kritikëve të Ramës me katalogun e dështimeve politike të Bashës. Të paktën që nga viti 2013, Berisha përbën jo shpresë, por një rëndesë politike për PD-n. Prej vitesh Berisha është një nga politikanët me imazhin më negativ në elektoratin shqiptar. Mjafton numri votave që mori në Tiranë në zgjedhjet e fundit parlamentare për ta provuar. Futja në listën e zezë të SBA-ve thjesht e ktheu Berishën në një peshë të papërballueshme për PD-n, dhe kjo nuk ka të bëjë as pak me implikimet juridike, por me ato politike të kësaj liste. Futja në listën non grata të SBA-ve apo të çdo vendi tjetër nuk ka asnjë efekt juridik. Nuk i heq as pak të drejtën Berishës të jetë në parlament dhe të gëzojë mandatin e deputetit. Juridikisht nuk ka forcën e një vendimi gjykate që e shpall atë fajtor për korrupsion. Ama ka një peshë të madhe politike për vetë popularitetin e SBA-ve në elektoratin shqiptar dhe në atë demokrat. Nëse Berisha kishte nivel teje të lartë të mos aprovimin e elektoratin shqiptar para se të shpalli persona non grata nga SBA-t, pas këtij vendimi ai kthehet në një min elektorale për PD-n. Është e pamundur ti kërkosh elektoratit shqiptar pushtetin kur kryetari i partisë tënde është deklaruar i padëshirueshëm nga SBA-t me apo pa të drejtë, sidomos kur pas shpalljes së vendimit amerikan, Berisha filloi të sillej si kryetari real i PD-s. Ai tek pull shpalli se nuk do largohej nga grupi papritur dhe pa kërkuar vendimin e kryesisë, kuvendit, grupit parlamentar apo të antarësisë së PD-s. Sot i duket çuditse si Basha e mori vendimin për largimin e tij tek pull, sikur të ishte Berish. Ironia është se peshën politike listës së zezë amerikane ja ka dhënë vetë PD-ja. Ajo i ka mëshuar fort shpalljes non grata nga amerikanët të politikanëve të majtë, Tom Doshi, si arsye e mjaftueshme për t'i larguar nga parlamenti. Ndaj qëndrimi i Berishës në grupin parlamentar të PD-s, ishte çdo koherencë dhe legjitimitet aksionit politik të PD-s. Për të gjitha këto arsye, Berisha në grupin parlamentar të PD-s do ishte aseti më i madh politik i Ramës, jo i PD-s. Në fakt, ai që tani ka filluar të sillet si i tillë, duke sulmuar dhe delegjitimuar PD-n si të shitur tek Rama. A thua se këtij të fundit i prishte punë qendrimi i doktorit bashkë me Flamurnokën dhe Tritan Sheu në PD? Natyrisht, kritikët kanë të drejtë kur denoncojnë mënyrën jo demokratike dhe thellësisht berishiste se si Basha e mori vendimin për përjashtimin e Berishës nga grupi parlamentar. Ishte një vendim jo transparent, jo kolegjal dhe i keq argumentuar, ama vetëm nëpërmjet largimit të Berishës. Më në fund, Basha do detyrohet të jap llogari për këtë dhe për humbjet e tij politike në të ardhmen. Qendrimi i Bashës në krye të një PD-je sa humbse, aq edhe jo demokratike, nuk mund të bëjë pa bekimin e Berishës. Ndaj largimi i Berishës është një shans historik për PD-n, për treguar se ajo mund të jetë një parti shumë e madhe dhe demokratike, se Basha dhe Berisha, dhe ky është hapi i parë drejt zëvendësimit të Ramës, nesër me diçka më shpresdhënëse. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.